Sara Hoxha kohët e fundit është nderuar në një nga vajzat më të komentuara në median roz, për shkak të lajmeve se influencerja është ndarë nga reperi i njohur shqiptar Ledri Vula. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale, ku ndan me ndjekësit momente nga përditshmëria e saj. Së fundmi, Sara ka postuar në Instastory një foto, e cila me gishtin në gojë, ajo duket e çuditur. Megjithatë, të gjithë vëmendjen e mori komenti që ajo bëri krahas imazhit të saj. "Kam frikë," ka shkruar influencerja, që me sa duket ishte një thumb për ish partnerin e saj. Ndonse lajmi vendarjen e tyre po qarkullon prej kohësh, ish çifti kanë vendosur që të heshtin në lidhje me marrëdhënien e tyre. Ishte menaxheri i reperit që konfirmoi lajmin se Sara dhe Ledri janë ndarë. Dhe si pas ti tashme vet një gjë që i lidh dyshe në shvajzë të tyre poem blu.